pasi na është vënë dispozicion gjithë dokumenti, dhe ndryshimi tjetër ka të bëjë me antarësinë, ku theksohet se të gjithë kandidatët, të gjithë antarët e partisë, të cilët kandiduar për subjekte politike që nuk kanë qenë në koalicion me Partinë Demokratike të Shqipërisë, ju hiqet e drejta e antarësisë, pra përjashtohen nga partia, e them me fjalë të tjera, të gjithë ata demokratë të cilët në zgjedhjet e 14 majit, në zgjedhjet e pjeshme të 6 marsit 2022, por edhe ata që do të kandidojnë në zgjedhjet e pjesëshme të 24 shtatorit në Kukës, nuk do të jenë më antar të Partisë Demokratike, pasi do të garojnë në një gar elektorale pa për një subjekt politik me cilin Partia Demokratike nuk ka marrë veshje. Këto janë ndryshime që mund të zbardhin deri në këto momente, thimi në lidhje të tjera. Si okay, Bardi, shumë faleminderit Ardit. Shumë faleminderit për këto informacione lidhur me ndryshimin, padyshim stafi i Euronews është duke parë këtë dokument që është voluminoz, por ty falenderoj që gjetë mundësi të evidentosh këto ndryshime shumë pikante që do të diskutojmë me Res Pritin pas pak. Ndërkohë, të lutem mos harro, nëse ke deputet ti e di, të gjithë e dim, ata që duhet ndiqen nga kamera, ata që kanë qenë me Bashën, tashmë janë kundra atyre. Po Ardit, nuk janë të shumë të deputetet që kanë marrë pjesë, bëhet fjalë vetëm për ata deputetet të cilët qartazi i kemi të listuar paka shumë të pjesë të grupimit të Zotit Basha, pra përveç atyre nuk kemi parë të pak të në deputet të tjerë që janë të reshtuar pro Zotit Bardhi, apo aqë më pak dhe deputet që kanë bajtur qëndrimet të brazë larguar nga gjitha palet në gjatë këtyre 2 apo 3 mojve të fundit. Arritore, shumë falim dhe njerë për të lidhje, dore punë në barë.